Shikues të nderuar, për shëndetje me emisionin e drejt për drejt të debativ argument. Liria e shprejhjes është një ndër lirit elementare të njeriut, andaj respektimi i saj është vendimtar për funksionimin e demokracisë. Liria e fjales e pandashme nga liria e medjave, sepse mediat janë mjet i rëndësishëm për lirin e shprejhjes. 50 vjet më parë në eterin televiziv, për herë të parë në bot nga servisi i radio-televizionit të Macedonisë, u dëgjua fjala shqipe, me mbrëma po japim lajmet. Gjysmë shekulli funksionimit të servisit publik në shërbim të shikuesve është një periudhë e mjaftueshme për të dhënë vlerësime, mendime, sugjerime, kuptohet edhe vërejtje për funksionimin e servisit publik në kultivimin dhe ruajtjen jo vetëm të kulturës dhe identitetit, por edhe të shprehjes së fjalës së lirë. Se si ka funksionuar, si po funksionon, dhe çfarë servisi publik i duhet qytetarëve të Maqedonisë në të ardhmen, do të jenë tema kyçe të cilat do të diskutojë në panelin e argumentit me mysafirët e mi të ftuar. Niazi Muhamedi, ekspert i medjave, ish zëvendës drejtor i radio-televizionit të Maqedonisë, Qashi Bakiu, profesor universitar, Sefer Tahiri, komunikolog, profesor universitar, Harun Ibrahimi, zëvendës drejtor i përgjithshëm i radio-televizionit të Maqedonisë, dhe Nasir Selmani, kryetar i Shoqatës së Gazetarëve të Maqedonisë. Mysafirë të nderuar, mirë se erdhët në argument. Fillimisht, Niazi, do ta filloj bisedën me ju. Roli parsor i servisit publik është promovimi i interesit të përgjithshëm, siç është mirëqenia sociale, procese demokratike, mirëkuptimi interkulturor dhe integriteti social. A arriti këtë mision servisi publik gjatë këtyre 50 viteve të funksionimit të tij? Po, fillimisht kjo ka qenë vetëm një bërthamë brenda servisit publik dhe po ashtu më përqendruar ka qenë aspekti funksioni identitar i këtij emisioneve në gjuhën shqipe. Shumë vonë kyçet në rrjedhat debateve ose të ngjarjeve politike sociale ka pat, po edhe të aspekt edhe kë është zhvilluar gjithë ajo brenda asaj lirie që ka qenë në lirinë e kulturës, në lirinë e debatit social që ka qenë e kodifikuar atëherë mbas të ideologjisë atëshme, por është respektuar gati striktërisht, kështu që për atë periudhë ne mund të flasim vetëm për rolin identitar që e ka luajtur ky televizion në rrugën dhe afirmimin e identitetit etnokulturor të shqiptarëve, të kulturës shqiptare. Çuditërisht, jo vetëm si kulturë që krijohet vetëm në Maqedoni, por vonë mbuloi gjithë hapësirën e kulturës shqiptare në Shqipëri, në Kosovë, përmes bjefjale në gjekjes së mbrëmjeve strugane të poezisë, aty sa ishin aktual shkrimtarët më të mirë të Kosovës në televizionin e Prishtinës së kohë, aq po që ishin të pranishëm edhe tek ne. Ose emisionet dokumentare sa Shqipëria atëherë ishe e mbyllur, sa në Kosovë, sa këtu kemi pas, dhe përton, ka zhvillur një vizion gati të tërsuar të kulturës shqiptare në atë kohë, por edhe kanë gjek ato vlerat e kodifikume të kulturës shqiptare, jo të bëhë një promovim ad hoc ose zigzag që të mos ketë një vazh kulturore që e afirmuar në Kosovë, të mos jetë afirmuar edhe këto. Ai rol është i pazavisoshëm bile në këtë kapacitet që ka tani MTV-ja, TVM-ja në gjuhën shqipe, bile nges në ato procese. Edhe po ashtu tash i ndjeket edhe disa on negative që shprehen negativisht edhe si organizohet edhe kultura shqiptare prej institucioneve të tjera. Në këtë drejt është një liri e madhe, por nuk zbatohet ajo liria e përzgjedhjes së vlerës, ashtu si dikur është të bërë këto. Ajo është ajo që mund të themi si ka kaluar nëpër disa peripeti të kësaj. Në aspektin e pluralizmit politik që atëherë mungonte, por janë indikative disa procese mbas vitit 90 e këndej, sa ka qenë e kodifikuar majoritaria e shpresës e garantuar pluralizmi i mendimeve i debatit e qërë, ka pjesë që vetë profesorësit e partive shqiptare së deputet të aktual që kanë ndërrudhur atë liri, që si sindrom shpërfaqet her pas herë edhe në programin të ujë. Këto po është shumë indikative se në mediat private kjo është më shprehur se
Po, fillimisht ta dëgjojmë edhe mendimin e mysafirëve të tjerë. Zoti Tahiri, ju për sa afërmi jeni njohës i veçantë i funksionimit të servisit publik edhe gjatë arsimit tuaj profesional keni doktoruar në tezën e funksionimit të servisit publik, por ju keni qenë një kohë, një periudhë edhe i punësuar këtu tek ne. Cili është mendimi juaj, vlerësimi juaj se gjatë këtyre 50 viteve në përgjithësi marë, servisi publik ishte në funksion? Spari urime për 50 vjetorin është me gjithatë një jubilej veçantë i cili duhet të shënohet dhe mendoj që kontributi i Radio Televizionit Maqedonisë në kultivimin dhe promovimin e identitetit të shqiptarve është i pakrahasueshëm, do më thënë ka ndikim të madhë gjatë viteve. Me gjithatë kur flasim për shërbimin radiodifuziv publik të cilin ne e njohim dhe si i tilë i cili është i njohur në Evropë, ku ka sistem dual të informimit dhe të komunikimit. Pra, ekziston sektori publik dhe ekziston sektori komercial i përbër nga mediat komerciale të cilat janë në pronësi private të njerëzve, të individve të ndryshëm, apo të shoqatave aksionare. Ne, nëse flasim për historinë e radio-televizionit Maqedonisë, duhet të themi hapur që flasim për historinë e shërbimit shtetëror të radio-televizionit të Maqedonisë. Sepse ky radio-televizion, pra, kjo ndërmarje radio-difuzive në kohën e ish sistemit dhe më vonë edhe gjatë kalimit apo transformimit nga sistemi monist në atë pluralist nuk arriti të transformohej tërsisht dhe edhe tani kur po flasim, nuk është se është bërë reformimi i plotë, sepse bëhet fjalë për një proces të cilin e kanë kaluar, për shembull, Gjermania, shtetet tjera, Britania, ose shtetet tjera evropiane, edhe ata vonë, pra duke e përforcuar servisin radiodifuziv publik dhe duke pasur konkurencë nga mediat komerciale. Kontributi është i madhë në kuptim të kultivimin të vlerave dhe afirmimin të këture vlerave. Me gjitha të funksionit themelor, apo njëndër funksionet themelore të këti servisi publik, i cili është shtylla e identitetit të kombeve evropiane, apo nëse e marim si sistem mediatik edhe në nivel evropian, është që të promovoj pluralizmin e mendimeve, pluralizmin e ideve, tjetë në funksion të kohezionit shoqëror, tjetë faktor i asaj që quhet komunikim pluralist, dhe në anën tjetër të reflektoj diversitetet kulturore të cilat domosdoshmërisht ekzistojnë në një shoqëri dhe ajo që është më e rëndësishme dhe që nuk e kanë mediat komerciale, ose mund të kenë, po jo në formën të cilën ne do të dëshironim, është funksioni edukativ apo arsimor të cilin duhet të ketë detyrimisht në substancën e vetë, në përmbajtjen programore, në strukturën e misioneve, servisi publik radiodifuziv. Sepse, vetëm një fjali do të them. Shërbim radiodifuziv publik do të thotë. Një shërbim radiotelevizif i formuar nga publiku, i cili është i finansuar nga publiku dhe i cili duhet jetë në shërbim të publikut. Pra, ky radio-televizion duhet të funksionoj pa tjetër në shërbim të gjithë qytetarve. Qytetarët, pra, të kenë mundësi të reflektojnë ose në një farë mënyre identiteti i tyre të jeti reflektuar. Flasim për identitetin kolektiv, kur flasim për identitetin kolektiv, flasim për vlerat kulturore, sepse këtë që duhet të them është shumë e rëndësi. Dhe është një, do të thoja, e metë që vazhdimisht kritikohet RTVM-ja se pse nuk ka shikueshmëri. Duhet të kenë qartë edhe shikuesit edhe ata që merren me mediat edhe gazetarët. Serviset radio-televizive publike në Evropë nuk konkurojnë me mediat komerciale, sepse është absurde nëse transmeton filma të Hollywoodit të konkurrosh me filma, serialet Bollywoodit ose seriale turke. Prandaj, ky servis publik i ndjek linjën e mendimit të Zotit Muhamedi, duhet të promovoj produksion
kulturor i cili është në funksion të zhvillimit të kulturës së Mirëfillit, ose, si që themi në fushën e komunikimit, në menyn e vetë duhet të servoj shije, por shije e cila është estetike dhe cila është shije e holë. Pra, nuk është se duhet të ofroj programe të popularizuara, kur them të popularizuara, jo në kuptimin e keq të fjalit. Duhet të ofroj programe të cilat janë të Mirëfillta, kulturore, por në anën tjetër, jo se shikueshmëria duhet jetë në nivel shumë të ulët. Pra duhet ketë një balancim midis vlerave dhe shikueshmërisë. Profesor, vetëm nga debati në fillim të emisionit, po kuptohet se servisi publik ka një përgjegjësi specifike, ka obligime të veçanta. Duke i marrë këto parasysh, ja doli në krye servisi publik ta kryen misionin e vet gjatë këtyre viteve? Shini, servisi publik nuk mund të dalloj, do të thot, edhe nga realitetet e tjera shoqërore të cilat na paraqiten. Detyrimisht, edhe televizioni apo radioja të cilat ne jemi mësuar, do të thot, ti parashtrojmë bashkarisht, duke u nisur nga fakti, nga formula se si funksionojnë ato, detyrimisht do të jenë në ndikim të realiteteve politike të cilat zhvillohen në vend. Kështu që edhe unë nuk mundet mos të ndaj këtë periudhë, përderisa ne në Republikën e Maqedonisë kemi 27 vite dhe nuk arrim të transformojmë modelin demokratik, detyrimisht nuk mundemi të transformojmë edhe institucionet e tjera. Kështu që edhe radio-televizioni ngjelet do të thotë paralel, hec paralel me proceset e tjera. Tash, sa ja ka arritur? Duhet potencojmë ne që unë i takoj asaj generate që e kemi ka pjesërisht, do të thot, atë fundin e komunizmit dhe fillimin e demokracisë, dhe ato elementet cilët i theksuat nga pak, do të thot, në ruajtjen e vlerës. Ne jemi rritur me ato emisionet e radios apo televizionit, klubi i fëmijëve të lumtur apo lulem lule, çfarë emisione të tjera kishte, të cilët ishin i vetmi burim prej ku gjenim një lloj argëtimi. Në kuptimin e asaj edhe televizionin në këtë rast është ai i cili duhet të mbajë një trend në këtë drejtim, pavarësisht rrjedhës të cilën mund ta imponojnë televizionet private. Sepse është e pamundur, ne shohim do të thotë gjërat interesante janë shëndruar në kiç. Tash unë nuk jam i thirrur do të thotë që të flas për atë gjë, po komercializëm i skajshëm ku antivlera është bërë vlerë, mos hym do të thotë në trendet e tjera, apo debati është bërë spektakël. Dhe unë jam i mendimit se televizioni duhet të ruaj ato korniza që debati të ngelet debat, dhe interesi publik, të ngelet interes publik dhe mos shëndrohet televizioni në mekanizëm të partisë që është në pushtet. Fitova unë zgjedhjet, e kam fitu me automatizëm televizionin e Maqedonisë dhe radion apo e kështu me radhë, e kështu me radhë. Po, televizioni, po, kjo lidhet, tash unë nuk do hy shumë thellë në atë çështje, kjo lidhet edhe me modelin e transformimit që u realizua apo që nuk u realizua. Maqedonia nuk ndoqi modelin, shembull, kemi një model në rajonin ton më të mirin që ne të paktën unë nga një urit që i kam, televizioni kroat që e realizoi. Pjesërisht edhe televizioni bulgar, edhe pse në këto raste, në të dyja rastet vazhdon të ketë një debat shumë të madh lidhur për atë nëse e kanë arrit atë transformimin që duhet. Po, përderisa ne vazhdojmë të jemi në një periudhë tranzicioni, detyrimisht edhe televizioni. Po, megjithatë, vetëm një moment në fund, gëzon fakti se ngrihen tema të reja dhe në vitet e fundit shohim do të thotë pluralizëm të mendimit edhe në studiot e MTV-s, një diçka që deri para 3-4 vitesh duhet thënë drejt, nuk është thjesht ka qenë nuk ka mund të paramendohet se mund të thuhet një mendrim ndryshe nga mendimi i shumicës apo nga mendimi i menaxhmentit, kushtimisht ta quaj kështu. Zoti Nasser, ju si shoqata e gazetarëve të Maqedonisë çdoherë keni qenë të zëshëm, çdoherë keni qenë pranë dhe me servisin publik, çdoherë jeni angazhuar, siç keni thënë edhe disa herë dhe publikisht për ta vënë në binaret e duhura. A ja keni arritur qëllimin deri tani?
Roli jon si shoqata gazetarëve ka qenë që të ngritet kjo çështje, të mbahet, të jetë si temë aktuale, dhe të detektohen problemet. Dhe në një mënyrë edhe të kërkohen edhe zgjidhje se si mund dilet nga kjo situatë. Unë do ju përkujtoj vetëm qysh në fillim kur unë mora drejtimin e shoqatës, në vitin 2010, minjëherë në vitin 2011 ne fillum një proces dialogu me qeverin dhe çështja e reformimit, edhe atëherë flisnim për reformimin e radio-televizionit Maqedonisë, ka qenë çështja e tretë. Sepse kishim disa çështje, për shembull intervenimi i qeverisë në tregun e medias, ne vlerësonim si ishte si një çështje më urgjente që duheshte të diskutohet, pastaj edhe radio-televizioni Maqedonisë. Nuk është arritur sepse në Maqedoni nuk ka vullnet politik, fatkesisht as nga qeveria në largim, po mua sinqerisht të ju them më shqetësojnë edhe qëndrimet e këti koalicioni të ri që është në formim me SIPA. E keqë është se asë njëherë partit politike në Maqedoni nuk e kanë kuptuar konceptin e televizionit publik, se ky televizion është i publikut, jo i partive. Do thot, ky televizion do të promovoj interesat e qytetarve të vendit, jo të interesave të grupora apo partijake të njerëzve që mbajnë pushtetin. Ta shti unë mendoj se nëse ja presin që do kryot qeveriere, ajo që inkurajon është se për her të parë, si esnafi gazetarve kemi arritu që të bindim faktorin ndërkomtar për rëndësin e reformave që duhet bërë në televizionin e Maqedonisë dhe qëndrimet apo rrugët e zgjidhjes që i kërkojmë ne janë në të njëjtën linjë me faktorin ndërkomtar. Jo rastësisht në reformat prioritare të Bashkimit Evropian ka hyrë edhe reforma në MTV. Kjo nuk është rastësishme. Pesoni, sepse reforma të rëndësishme duhet bënë edhe në gjyqësi, edhe në administratë, edhe në sektor tjerë, po këto sektor kanë qenë të heshtur. Ju keni edhe shoqatë të gjykatësve, po ju nuk i vreni ato të pranishëm në publik, keni edhe shoqatë tjera, po ato nuk bënë punën, ashtu si është dashur të bënë, ashtu si ne mendojmë se duhet të bënë. Do thot, qëfar duhet bëhet? Duhet thjesht të depolitizohet dhe të departizohet radio-televizioni Maqedonisë dhe të siguron mjetet mjaftueshme financiare që obligimet ligjore që ka ky medium të plotësoj. Në këto kushte që funksionon radio-televizioni Maqedonisë, është e pamundshme që ti plotësoj të gjitha. Unë kur shoh obligimet që ka radio-televizioni Maqedonisë, prodhimin e kontentit në gjuhë të ndryshme, për emigracionin, për në gjuhët e fqinjve. Dhe thot është një gamë madhe obligimesh që ndërsa në anën tjetër kanë në dispozicion 10-12 15 milion euro. Është e pamundur me këto mjete financiare që radio-televizioni Maqedonisë të bëjë rolin që duhet bëjë. Dhe kjo nuk është rastësishme. Dhe thot të gjitha qeverite deri tashme me qëllime kanë lënë televizion në këte gjendje të mirë financiare që të mund më letë të kontrollojnë. Ju që në fillim që përmendë dhe thot kjo periuda 50 vjeçare, ju nuk duhet të harrojmë ne e të shumëm rolin që ka pas kjo program për zhvillimin apo për kultivimin e identitetit shqiptar, por të mos harrojmë se ai medium ka qenë në shërbim të ideologjisë komuniste dhe kjo nuk duhet të harrojmë edhe diçka tjetër. Ne nuk duhet të mashtrojmë opinionin se demokracia në Maqedoni erdhi në vitin 90. Në fakt, ne miratum një kushtetutë të re që ishte demokratike, po Maqedonia me automatizëm nuk u bë demokraci. Dhe neve të është i nëndodh absurdi që një shtetë që hiqet se është udhiqet me metoda demokratike, në vitin 2017, Freedom House të thotë se është një demokraci e rejshme, apo një sistem hibrid demokratik. Për ne them se si lidhja social-demokrate, që në një mënyrë është një kontinuitet i qeverisjes komuniste, ashtu fatkesisht edhe partia djathë nacionaliste, VMRO, unë shose kanë qëndrime
të ngjashme, apo mos të më të njëta sa i përket servisit publik, ata duan që të kenë një servis të dobët, një servis të kontroluar dhe letë të manipulueshëm. Duhet, mendoj se unë kam shpres në presionin që do bëj faktori ndërkombëtar, mendoj se edhe partitë shqiptare duhet jenë, nuk duhet të ndjekin trendin që ekziston të partitë Maqedone. Partitë shqiptare duhet jenë më tepër të interesuara që të demokratizohet, që të transformohet ky servis, sepse në sisteme autoritare të pare që pësojnë janë popujt që shumicë. Dhe establishmenti Maqedonjë rastisht e forson këtë tendencë. Për të them se nëse ne arrim që të bindim faktorin ndërkombëtar dhe është bindur faktorin ndërkombëtar, mendoj se roli i partive shqiptare është i pazavendësueshëm. Nëse partitë Maqedonjë vëmën apo si të thush i mbështetin me shpatulla për muri, ato do të jenë të detyruar që të pranojnë këtë rrëshim. Zotë Arun, zdo mend se servisi publik ka një gamë të përgjegjësive shumë më të veçanta në krahasim me televizionet tjera, dhe të mos flasim për televizionet komerciale, por si a arrinit dini në krye obligimet që të realizoni në praktik, ato që ligji e detyron? Fillimisht me lejoni që të shprej një mirënjohje të madhe për të gjithë ata të cilët këtu e 50 vite më parë themeluan këtë televizion dhe vazhduan me baticat dhe zbaticat të cilat e kanë përcjellur si në sistemin monist, po ashtu edhe pas sistemit pluralist të këtë medium. Nuk është letë që të udhëheqish të drejtosh një servis publik dhe gjithnjë më shtrohet dilema në tre shtyllat kryesore, sa TVM2 arrin që të realizoj obligimet parsore të cilat i ka, të informoj, edukoj dhe argëtoj. Mendoj se deri diku ja kemi arrit. Kemi dobësi, kemi lëshime, por besoj se kemi arrit që sa të kudo të opinionin publik shqiptar të informojmë në mënyrë të drejtë, të arrim që të kemi emisione edukative për shtresat të ndryshme të qytetarëve të Maqedonisë, po edhe të argëtojmë me emisionet qofshin ato kulturore, qofshin zbavitse, qofshin sportive. Vetëm duha të përkujtoj një fakt profesori që përmendi, po edhe Naseri përmendi, se përmendi televizionin kroat. Një krahasim shumë i thjeshtë. Televizioni kroat, buxhetin vjetore ka 250 milion euro. Ndërsa servisi publik në Maqedoni, ashtu si që të këtoj në seri, është dikon të 12, realisht është 10 deri në 12 milion euro. Dhe duhet të jemi të vetëdijshëm se është vështirë që në mënyrë të përpikt të mund të realizosh dhe të jetësosh tre shtyllat kryesore për të cilat është përgjegjës servisi publik të informoj, edukoj dhe arsimoj. Atë që e tha Seferi, se ne si servis publik asë që mund të krahasohemi dhe asë që është interesi jonë që të krahasohemi me televizionet tjera dhe nuk vrapojmë për rejting. Edhe si kur të vrapojmë, vështirë është imbrim. Ne me liqë jemi të obliguar që të kemi, të zëmë, emisione për fëmi të moshës një vjeqare dhe emisione për penzionistët të moshës 100 vjeqare. Dhe kretë këto emisione kanë një target grup të caktuar të njerëzve, të shikuesve, të cilët janë numër i caktuar. Dashtë e pa dashtë është, aqë është ai numër. Dhe vështire ke që të thuash se ne mund të konkurojmë me shikueshmëri me televizionet tjera. Po përsëri them se me këte buxhet, me aqë pare sa kemi, me aqë mjetë sa kemi, Besoj se jemi duke realizuar, jemi duke i përmbushur sa do pak ato standardet të cilat i kërkojnë serviset publike. Krahasuar me serviset tjera publike në rajon, përveç televizionit të Prishtinës, shikueshmëri e cili, vetëm televizioni Prishtinës, në Kosovë ka shikueshmëri më të lartë se të gjitha televizionet tjera, qofshin ato private apo komerciale. Në Kroaci nuk është kështu. Edhe në Kroaci, servisi publik nuk ka shikueshmërinë si që ka pas
po e them në kohën e Tuçmanit, kur ndodhi ajo, si të thuash, që e rriti televizionin për interesa thjesht. Po, është një televizion komercial shumë dhe, i përgjithshëm. Dhe kjo është ajo që ne edhe në të ardhmen do të angazhohemi. Po mu, po them, më vjen mirë se besoj se në marrveshjen e Përzinës apo marrveshjen e Shkupit, për mua janë dy çështje të rëndësishme që u morën aty, dy vendime të rëndësishme. Është krijimi i prokurorisë speciale dhe që u arrit një marrveshje që TVM2 apo të ketë një servis në gjuhën shqipe. Dhe kjo më tash është miratuar edhe me ligj. Ligji është miratuar dikun në gusht të vitit të kaluar dhe unë shpresoj se në këtë 50 vjetor do të arrim që të jetësojmë edhe këtë dhe të kemi 24 orë program në gjuhën shqipe. Dhe sa për të shtuar edhe diçka, tashmë pranë Këshillit Programor ka kaluar edhe një draft projekt të cilin e kam përgatit për formën e zhvillimit apo për formën e fillimit të jetësimit të realizimit të 24 orë program në gjuhën shqipe, ku parashifen punësime të reja, qofshin jo vetëm në gazetari, ku ne fatkeqësisht na mungojnë kuadrat shqiptar të profileve të cilat i kërkon televizioni, duke përfshirë kameraman, toniste, regjisore, operator të programeve, dhe si pas këti pilot projekti që kemi dorëzuar edhe në qeveri, që kanë edhe institucionet, edhe partijit politike shqiptare, parashifet që të punësohen dikun mbi 60 shqiptar, dhe janë parapar edhe mjete të cilat, për të cilat do të dedikohen kryet put për servisin e dytë në gjuhë shqipë. Kur fola do të thotë për rastin e Kroacisë, edhe rastin tjetër të Bullgarisë cilin e përmenda, kisha idenë që në transformim që potencova, po reformim, të kryohen para kushtet, të kryohen kushtet, do të thotë që edhe mjetet financiare të sigurohen, do të thotë, në mënyrë që të mund të mbulohet kostoja e harxhimeve, që të mund të funksionohe, normal, ne nuk mund të pretendojmë se një televizion do mund të funksionohe në ajër, pa mjete buxhetore. Ideja është se, nëse flasim do të thotë si televizion publik, dhe nëse flasim për informimin që ka pushteti ekzekutiv si obligim ndaj qytetarve, ne të gjithë e dim se sa mjete pushteti ekzekutiv harxhon për marketing, dhe për reklam e kështu me radh, të cilat me një menaxhim më të mirë, unë nuk jam i thari asaj që gjitha të kalojnë servisit publik. Po, mendoj se shumë fish më tepër se buxheti i MTV-s, shumë më tepër, me ligj është ndaluar reklamimi në servisin publik. Jo, reklamat, në kuptimin këto tipi në reklamave të shpalljeve të cilët për informim, po, nga ana tjetër, fushatave qeveritare për cilët, por edhe për marketing në forma të ndryshme se sa harxhon pushteti ekzekutiv, ne e dim gjithë, ndoshta 4 apo 5 herë më shumë buxhet se sa asnjë denar në unë kam parasysh, po pikrisht tu duhet hartuar, do të thotë duhet gjetur moduli se si duhet të realizohet. Po ideja është se ky televizion nuk është televizioni i pushtetit ekzekutiv që të menaxhoj me gjithë mjetet të cilët i takojnë për sa i përket informimit të publikut. Në këtë sens, edhe një element tjetër, vetëm të shkurtë, dy fjali, kur e përmendëm do të thotë si periudhën 50 vjeçare të komunizmit, por edhe periudhën e pluralizmit politik, për sa i përket servisit publik. Shqiptarët gjithmonë kanë qenë nënhijen, apo idenë me menaxhimin e servisit publik, ka qenë e maqedonasve. E palës tjetër. Dhe shqiptarët janë përpjekur të bëjnë kopjen, qoftë në komunizëm, qoftë në pluralizëm, kopjen e palës Maqedone. Po zakonisht kopja është më e dobët se originali dhe është më e keqë se originali. Dhe për atë do të thotë edhe shpeshherë edhe efektet që na kanë ardhur në servisin publik kanë qenë shumë më të mendet edhe zotrisë për autonomia institucionale dhe pavarësia editoriale e servisit publik garantohet me ligj. Po sa në këtë periudhë rregullativa ligjore ka ndihmuar apo ka penguar funksionimin e servisit publik? E them shpesh, do ta them edhe këtu. Ne kemi disproporcion të hatashëm midis normës, midis asaj që është e shkruar në ligj, që është e zezë në të barë.
Do të thënë, ne kemi disproporcion, kemi shpërputhje midis aspektit normativ juridik dhe praktikës apo realitetit. Sepse çfarë ndodh? Këtë që e thot Qashif, që pushteti ekzekutiv. Pushteti ekzekutiv apo qeveria nuk duhet të ndërhyjë me mjete financiare shtesë për të financuar radio televizionin apo punën dhe të mbuloj shpenzimet rrjedhëse operative të shërbimit radiodifuziv publik, sepse kjo ka të bëjë pastaj me kulturën politike të subjekteve politike të cilat i formojnë qeveritë. Sepse në momentin, shtuhet edhe në gjuhën popullore, ai që paguan dëshiron ta diktojë edhe muzikën. Të gjitha qeveritë që kanë qenë deri tani, LSDM-s me PPD-n, VMRO-s me PDSH-n 98-2002, LSDM-s me BDI-n, VMRO-s me PDSH-n 2006-2008 dhe më vonë. Të gjitha në forma të ndryshme, duke shfrytzuar pozicione buxhetore, pika buxhetore, kanë intervenuar për të mbuluar shpenzimet e radiotelevizionit publik. Çfarë ka ndodhur në realitet? Kjo është keq përdorur nga qeverit apo nga partit politike për të instrumentalizuar politikisht radio-televizion në Maqedonisë dhe për të shëndruar jo në shërbim publik, si që themi, në shërbim të qytetarit, në shërbim të nevojave të cilat i ka qytetarit, nevojave konkrete dhe të cilat i kanë edhe grupet të veçanta të cilat zëvendës drejtori i përmendi, sepse ka grupe të ndryshme, socialit të cilat duhet të reflektojnë, sepse nëse pensionistët nuk i reflektojnë kërkesat apo jetën e tyre në radio televizion në Maqedonisë, ku dhe dalin ata? Ku dhe shfaqin? Dhe shfaqin televizionet komerciali, jo se s'ka nevoj televizioni komercial të prodhoj një program i cili nuk ka shikushmëri të madhe për shkak të reklamave e kështu me radhë mos të elaboroj. Ideja është kjo. Financimi e përmendi edhe në seri. LSDM-ja ka propozim që të zbresim në nivelin aktual. Ka propozim që të hiqet taksa radiodifuzive dhe financimi radiotelevizionit Maqedonisë të bëhet nga buxheti. Është tërsisht propozim i gabuar dhe në kundërshtim me praktikën evropiane. Të gjitha modele apo sistemet e informimit dhe komunikimit publik në Evropë e njohin financimin nga qytetarët, financimin nga taksa radiodifuzive. Sa do tjetë ajo, madje qeveritë ndryshme, në shtetet të ndryshme, shkojnë për te asaj që është hap popularizus, sepse është normale që ndërmer një hap popularizus që ti që taksa, ose taksa tullet të zëmë në një shumë simbolike, prej, ku edhim, 100 denarve, ose 50 denarve. Por është e pa mundur që me këto financa, me këto mjetët të funksionoj shërbimi radiodifuziv publik. Pra ndaj duhet kërkohet modalitet i ri. As modalitetit të cilin e ofroj VMRO DPMN-ja duke ullur nivelin e taksës si që është sot dhe grumbullohen mjetët financiare të cilat nuk plotësojnë nevojat themelore. As për informim të drejt, as për informim objektiv, as për debate cilësore, as për program edukativ, as për program shkencor, dokumentar, udhëtime, jashtë të kështu me radhë, të cilat janë të parapara. Si mund të bëj transmetim të drejt për drejt i radio televizioni Maqedonisë nga një dram, nga një koncert i muzikës klasike, ose nga një produksion kulturor i cili është i nivelit lartë, sepse për këtë ekziston radio televizioni Maqedonisë. Profesor, për hirë të së vërtetës, vetëm servisi publik është duke bërë transmetim nga raset këtila. Po, jo, jo, atë them, po, nëse shumë atë do të ishë më të nda, pa tjetër, kjo është të obligim, të ka shkrujt në ligja, që duhet të prodhoj kultur dhe artë. Momentin kur të duhet prodhoj, vetëm të përfundoj, zotin Jazi, kultur dhe artë, duhet të transmitosh, por mund të transmitosh një koncert, por nuk mund është 10 koncerte. E kam idejnë që i ngarkohet radio-televizioni Maqedonisë me shumë obligime, ndërko që askush nuk mendon se pre nga do të gjenerohen mjetët. Ka një, profesor, ka një fakt tjetër, që pak i kushtohet rëndësi edhe nga subjektet politike shqiptare. Në radio-televizioni në Maqedonisë ka dy televizione. Dy televizione, po e them. Po e them me qëllim dy televizioni. Se ke dy programe. Dy programe të natyrave të ndryshme. Të programeve krit të ndryshme. Dhe këtu është ajo vështërsia më e madhe për të cilën... Keni të njëjtin mision. Si programi... Keni të njëjtin mision. Njëjtin mision... Grua është tjetër.
Po, specifikat janë të njëta. Po, mu, pse, funksionojnë dy televizione, në një televizion, mjetet financiare janë aq pak, apo, mos them, fare të pamjaftueshme që të mund të realizosh ato tri shtyllat të cilat i përmendëm. Kjo është, do të thënë, qëndron, unë po flas për gjetjen e modalitetit apo modelit të financimit publik. Duhet të mbetet taksa radiodifuzive e tillë, siç është, dhe duhet të gjendet një model tjetër nga buxheti. Do të thënë, jo qeveria të ndaj mjete nga mjetët të cilat janë ndarë të zënë për Ministrinë e Transportit, ku e dihom hekurudhat ose ndonjë institucion tjetër ose ndonjë sferë tjetër. Do të ketë modalitet i cili përcakton që një, unë e kam shkruar edhe në doktoraturë, për shembull 0.5% e kemi diskutuar edhe me Naseri, me shoqatën e gazetarëve, 0.5% të ndahen mjete nga buxheti. Por këto mjete nuk do të përdoren për prodhim ditor të programit, por do të përdoren për investime kapitale, për zhvillimin e teknologjisë, për avancimin e procesit të digitalizimit e kështu me radhë. Edhe pse jo, edhe për avancimin e kuadrove, sepse burimet njerëzore në një servis publik janë kusht i domosdoshëm, pa cilin nuk mund të funksionojë ky shërbim publik. Pra, them që dy janë momentet kryesore. Një është zgjedhja organeve drejtuese. Do të ketë model tjetër, pa tjetër atë që e përmendi atë këshillin programor. Në atë këshillin programor marrin pjesë 13 vetë. Komisioni për zgjedhje dhe emërimi i parlamentit zgjedh apo cakton 5 anëtarë. 3 anëtari cakton bashkësia njësive të vetë administrimit lokal. A u bën 8? A u krijuan shumica nga pushteti? Çfarë do bëj Haruni me atë këshill programor? Çfarë oferte programore do të miratoj ai këshill programor nëse ai mbron politikat e VMRO DPMN-s? Dhe këtu pastaj vim tek ose të lësë dëmës. Këtu vim pastaj tek çështja tjetër që ka edhe probleme brenda institucionit. Servisi publik në fakt duhet të jetë një. Do të jetë një. Nuk po them që në një shtet siç është Maqedonia, i cili ka identitete të ndryshme, kultura të ndryshme, mund ta reflektoj pra një politik të unifikuar, ose një interes të unifikuar publik, ose interes më gjerë. Me gjitha të, duhet këtë modalitetet që koezioni shoqëror të ruhet. Unë mendoj se këtë debat, atë që nisi Naseri, e kam gjekë bile dhe angazhimin e Naseri, do të zirojmë për atë strukturimin e pejzazhit audiovizual në Maqedoninë. Shqiptarët nuk kanë interes vetëm të VM-ja, kanë edhe të mediat private, ajo konkurenca ndërmjet medjeve, si është rregulluar në lidhje, domethënë tër spektri i politikës audiovizuale dhe radiodifuzive në Maqedoni duhet të reformohet. Bjefqala, në këto të VM-ja nuk është strukturuar institucionalisht si programat, kemi dy televizione, por një kupol juridike. Zëvendësi i aty nuk i ka ingresat për të vendosur për programin. Do të njerë juridikisht... I kishte, po në ndryshimet e fundit ja morën kompetenca dhe partia shqiptare votoj këta. Po, nuk ka fajat një që po, është zhvesh për kompetenca. Jo, nuk thashon për këtë. Fajat i ka partia në kushtet dohet, po, që u pajtua që të zhveshet për kompetenca. Jo vetëm atë, ligji 2005-ës, ku ka marrë pjesë unë, atë ka pas 9 pika që e strukturoheshin institucionalisht si autonomte. I vetëm ligj që ka pas që e vëmë banditerin në ndarjen proporcionale të buxhetit. Pa votën e shqiptarëve, buxheti i TVM-s nuk mund të miratojë. Në ndryshimit e reja e kishin heqë edhe atë. E kanë heqë edhe në agjenci. Edhe në agjenci. E tash. Do të thonë, këshilli kjo ishte pamundur të bëhet pa miratimin e Partisë Shqiptare. Ta është miratë. Dakor, ajo është. Atë bile si kanë lezu fare. Tash në këshillin për radiodifuzion. Edhe aty vendin nuk e kemi, por është shumë e lidhën këshilli me prejtë dhe drejta që ka pas që është shumë të shfondi dhe këtë qeter. Do të participojmë lesë i shqiptarë. Se atër, shikoni, une e kuptoj, do thotë në agjenci për media, 80% të kompetencave janë hudur të drejtore. Pse partia shqiptare e miratoj këtë kompetencë? Edhe unë që dhe... Tu nuk ashtë, në vend që kompetenca tjenë
na te këshilli ku shqiptar kanë dy. Atje kemi edhe ne shoqata e gazetarëve në Janta. Do të bëhet një debat i veçantë. Në projektin jot ishte me Van Horten në parlament. Sigurisht refuzon, nëse do mos pikërisht këtë. Të gjithë refuzon. Të gjithë refuzon, shqiptarët heshtën. Interesi jonë është në këtë spektër të politikës së audiovizuale të marrë shumë më gjë se vetëm TVM-ja ato. Edhe mediat private, licenca që jepet, pa e plusur kushtin, qoftë TV 21, qoftë Alsati, pa e plusur kushtin që 20% të përmbaqeve programore do të apërmoj identitetin Maqedonës, nuk mund të marrë licencë. Ajo vlen vetëm për televizionet komerciale që kanë licencë toksore. Jo, se përmendën 21, nuk është televizion komercial në nivel nacional, nuk është terestrial. Nuk është terestrial. Nuk është terestrial. Në antenë në rrafsh nacional që i thonë, në të kuptimin në rrafsh shtetëror aty, kur konkurojnë për fjallat TV Kose, TV Ushka në qërë, pa tjetër të plusoj formulari se 20% të përmbaqeve muslimore, programore, do të afirmoj identitetin Maqedonës, po ta marrë licencë. Jo, jo vetëm identitetin Maqedonës, identitetin e bashkësive tjera, dhe thotë është absurd dhe ju të konkurin. Jo, do të prodhen edhe program në gjuhën Maqedonës. Gjuhën Maqedonës. Jo, është obligim ligjor për televizionet komerciale terestriale. Të resurse në njëzore? Jo, për televizionet, më falë, ta sqarojmë, sepse është mirë për publikën. Jo për televizionet kablore, nacionali, si qenë televizion 21, Shenja dhe ndë një televizion tjetër i cili të ardhëmën mund të hapë. Unë thamë, kërë e stodhën ligjin, edhe bilë sugjerovën në që kjo të heqet, ose si nuk lijoshin partijit Maqedonëse, e të heqet e sot e njështë. Ligji u solë me njërë dhunshme. Do thotë, ne arritëm atërë që Këshilli i Evropës dhe ose bëja të bënë ekspertizë të ligjit, as 20% e sugjerimeve nuk u pranon. Betet ajo reforme tërsishme, ku shqiptarët kanë interesat të ndëlikohme në shumë këto institucionet që kanë bënë me politikën në radio dhe. Këto ju pret një punë shumë e madhe të strukturoni juridikisht. Prej ligjit që do të zgjerohet, që atë e është ka program në gjurë Shqipën, në gjurë Maqedonë, në radio, program në gjurë Maqedonë, e tash, kur i ndash në hapsirë, në resurse që thotë profesore, në gjithat kapacitet për të krijuat program, është edhe të mënyre vendimarjes, po ashtu jemi në disa rrafshe vendimarjes, jemi varemi prej këshillit drejtorës të përgjishëm, programor, dhe që është mëndaj, të përgjishëm, prej e që sijem pozitët e këshillë programor, Ministrija e Kulturës, po ashtu, është ndërlikume në projektet e kësaja, edhe atë që thëmë që misioni kryesor, edhe televizioni Maqedonës, më parë ka pas krimin e identitetit Maqedonës në përgjithësi, se sa politikën edhe në të mision. E tash, atë kur ishe të qështje e financimit, që të japë një krasim se kur e zgjerohëm në programin, kur të ndështonin në tonë, unë morën një aspekt komparativ që ishe realitet edhe Jugoslav. Televizioni i Mali të Zi kishe 200.000 parapagosë, 200.000 parapagosë atë kohë kishin shqiptarët në Maqedoni. Ka 4 orë program të vetin, program pjesa qeter mbulojshte me program sërë. Edhe në Maqedoni, më mirë është mësishë për qytetarës dhe me parat tona financohen dy programe Maqedonës, gjerësa nuk e ndajmë përgjysh kolacin, është është? Shë që... Më ndonë më mirë tjetë prej bugjetit. Më mirë se sa aty nuk mund të thotaj ti e këto pakisje, bugjeti është i përgjyshim, nuk varët shumë autonomia një televizioni prej bugjetit. Unë nuk jam i sigurët se asë lështë në mëja. Do thotë Këshilli Evropës vendos dy kushte që televizioni publik tjetë profesional dhe i panvaror. E para është pavarësia politike dhe financiare. Këto janë shtyllat kryesore. Por nuk i keni plotësuar këto kushte, nuk mund të të më brenda, mëndaj, aje poj, ato parime mund brenda të lëkohë, në që mbrapës të që ju e dini. Nëser, vetëm një gjëta të sjarëm, sepse është më rëndësi. A mund të sigurohet pavarësi editoriale dhe autonomi institucionale me financim publik nga bugjet. Unë pajtohen plëtsisht, ato janë parat tonë, ato janë parat e qytetarve. Por, kështu ka ndodhur gjatë këtyre viteve, dhe kjo dhe të ndodhë edhe në të ardhme, sepse në momentin kur qeveria
edhe prej buxhetit, me vendim të parlamentit, i alokon, i ndon mjetet në televizion, me ndon se nuk do të bëj ndërhyrje në politikën redaktuse, shiko, ka do të forma, bëj. Shiko, nëse nuk ka vullnet politik, ju me ligjë nuk mund të kriju një vullnet e politikë. Po problemi është kjo, ky sistem që është ekzistues nuk funksionon. Unë mendoj që duhet... Drejtoria e hyrave publike mblen mbi 90% të taksave tjera të shtetit, ndërsa nuk është në gjendje të mbledh taksa radiodifuzive. Së është problemi se nuk mundet, problemi është se nuk do. Dhe në kushte ju, kur, në, ju e dini se në Radio Televizion e Macedonisë është shuar ajo pjesa e që mbledh të taksa në radiodifuzive. Pa mos e këthyr ju atë shërbim që mbledh taksën, është nuk mund të pretendoni se do ta mlidhni taksën. Për modalitetet pastaj mund të flitet nëse flasim për modele. Shiko, modele duhet të përshtaten realitetit aktual. Për shembull, VMR-ja kishte një qasje shumë inteligjente gjatë debatit për reformat media. Thoshte që është i gabuar, që është qasje e gabuar. Thoshte kopjoni cilin ligj të Bashkimit Evropian, të një vendit Bashkimit Evropian, ne do ta pranojmë. Nuk është problemi se si zgjidhni, cila është zgjidhja ligjore. Problemi është çfarë rezultate do fitoni. Nëse unë mendoj se situatën aktuale në Maqedoni, unë mendoj se Këshilli Programor i Radio Televizionit Maqedonis nuk duhet të lejojmë që atje shumicën ta kemë partitë politike. Aty duhet të jenë përfaqësues të sektorit civil, do të thotë të grupeve të ndryshme të interesit, përfaqësues të grave, përfaqësues të fëmijëve, përfaqësues nuk e di të shtresave të ndryshme, të shoqërisë. Ata duhet të në një mënyrë të marrin drejtimin e radio televizionit maqedonisë. Unë nuk them se partitë në kuvent nuk duhet të kenë ndonjë përfaqësues atje sa për të pasur qasje se çfarë po ndodh atje. Por ato në asnjë mënyrë nuk duhet të kenë shumicën e vendimarrjes. Edhe një moment. 1%, Seferi flet për 0.5%. Ndër 1% është e pa mundur se 0.5% e buxhetit prapë është 15 milion euro. Që thot, ne vim... Plus taksës radiodifuzive. Taksa nuk mblidhe, do thot, ti taksën duhet të mbledh drejtoria. Drejtoria nuk e mbledh. Dhe kjo nuk do të... Unë nuk jam i bindur se... Nëse i lihet buxhetit, unë nuk jam i bindur se ne do të kemi shërbim publik. Jo, po, ka forma, do thot, do të kemi në mënyrë me automatizëm, do thot... Për shkak se... Dëgjom, ndërhyrja e partive politike... Jo, për shkak... Se shpune... Do të ndodhur... Do të zgjidhje ligjore, do thot, në listë të parashien edhe mënyra se si alokon mjetet. Në çdo muj, në datën 5 të çdo muj, ajo pjesë e mjeteve që duhet t'i alokon Radio Televizionit Maqedonisë, me automatizëm. Dhe nëse nuk bëhet kjo, atëherë Ministri i Financave duhet parashien gjoba, jo Ministria, Ministri duhet të gjoba. Dhe pastaj ka kanale tjera, për shkak se... Nëse ideja është që të obstruat çdo zgjidhje, ato mund t'a bëjnë këtë. Nuk ka zgjidhje aq inteligjente që mund t'i pengojnë. Unë mendoj që zgjidhje e cila garanton shërbim radiodifuziv të pavarur dhe pavarësi financiare është kjo, që të mblidhet taksa radiodifuzive. Është qëndrim pak jo popularizues, sepse qytetarët e di se tani do të mendojnë për unë flasë për modelin evropian. Ky është modeli evropian. Kjo është zgjidhje që rekomandohet nga Këshilli i Evropës, kjo nuk diskutohet. Po, ta kthemi ju taksën... Kjo që të mund. Po, taksa, mbetje e taksës, pa mos e këthyër shërbimin për mbledhen e taksës, brenda Radio Televizionit Maqedonisë, është iluzore. Për shërbimin, pastaj mund të flasim për cilësinë e shërbimit të kështë marrë. Hë për hë, grumbullimi i taksës radiodifuzive nuk funksionon si duhet. Dhe ato mjete që grumbullohen nga taksa radiodifuzive dhe mjete që na i dedikon për zhvillim, apo për mirëmbajtje të radiotelevizionit që i marim në mujt nga qeveria, janë aq sa janë. Dhe kjo është realiteti. Taksa radiodifuzive nuk mund të mblidhet për shkak të mentalitetit të përgjithshëm i cili ekziston në Maqedoni. Mentalitetit kujt? Mentalitetit të institucioneve apo të qytetarëve? Institucioneve. Në fakt, çka ndodh, cili është absurdi më i madh? Drejtoria e të hyrave publike, ne, për shembull, për 500.000, po
një për 500.000 para paguese taksës radiodifuzive. Për 500.000 taksën radiodifuzive, këtë borë që lajnë dhe televizionit 300.000. Ne, 18% duhet të paguim edhe për ata 200.000 të tjerët. Më kupton? Dhe kjo, për atë të temë, dhe këtu, sistemi absurd. Dhe këtu është ajo hilja të cilën askush nuk e tregon. Se taksa hile, hile është se faktikisht ju paguni tatim për paratë që si kemi. Paratë që si kemi. Ai thot faturën e kelshu dhe u ti marr 80%. Dhe diçka tjetër, profesor, diçka tjetër, të lutem. Vëmëros vetëm ta mbaj pensionin, po për hir se kohë, se ka probleme financa, kjo është evidente. Jo diçka tjetër dëshë të them. Zgjidhje. Un shoh dikun tjetër. Zgjidhje duhet të ketë pavarësi, flas për TVM2-shin. Pavarësi të plot. Për gjithësi për servisin publik. Se shiko, edhe televizionin, edhe programin një ne e financojmë, tashti nuk duhet të heqim dorë pas punës. Jo. Po un flas, edhim pse. Duhet të jeti pavarur. Edhim pse. Edhim pse flas për TVM2-shin. Edhim pse. Edhim flas për TVM2-shin. Për një presidentet merrem me presidentin. Se nishin e rund diku, po them. Unë du me liqë, jam, dëgjom, unë du me liqë të jetë, unë, kjo është dëshira ime, me liqë që të vëmë dyshi dhe të vëmë njëshi të jenë të barabartë, të vëmë dyshi të ketë pavarësi financiare, pavarësi udhëhecëse dhe pavarësi financiare. Nuk mundet për të vëmë njëshin të ketë për një orë program të ketë angazhuar 10 persona, për të vëmë dyshin të ketë për një program një orë, të ketë dy të punësuar. Një orë zgjatë, si të vëmë njëshi zgjatë 60 minuta, edhe këtu zgjatë 60 minuta. Nëse ligjërisht zgjidhet, pse të mos kemi, për shembull, dhe të përmendi shembull shumë konkret, pse të mos kemi servis publik në gjuhën shqipe në Maqedoni? Pse? Jo, prall që jo nuk është prall. Ajo lidhet me statusin. Unë po ti përmendje diçka tjetër. Po përmendje diçka tjetër. Kanë serbët në Bosnjë, Harun. Serbët në Bosnjë, në kanë në Republika Srpska më ka. E ke edhe një fond. E ke edhe në Danimarkë, e ke në Zvicër? Po. Po, më janë sisteme tjera. Flasim për sisteme evropiane. Ose forma tjetër, që e ke televizionin e Novi Sadit, apo televizionin e Kopës, se i ka mecë. I kam pa. Si funksionon? Televizioni Novi Sadit, për shembull, është në kuadër të radiotelevizionit të Serbisë. Mirë, po ka drejtori të veçantë, ka mjete të veçanta, ka llogaritë. Po godina ka qenë autonomi. Angazhohesh. Po, edhe unë angazhohem për autonomi, autonomisë të vëmë dyshin. Politike. Ne flasim për autonomi institucionale të Serbisë publik. Që ndërlidhet me autonominë politike. Pse keni shtuar tash para paguesit? Unë kur isha zëvend drejtor, atëherë u sqaroi puna shumë mirë. Maqedonia kishte 450 para pagues, se varet nga ambisri. 400.000 familje, ambisri. Jo që para pagues. Për e tinë, 195.000 ishin shqiptarë, se për herë parë dole ajo, në basa soj më dhe e fitumë drejten, edhe 200.000 Maqedonë, 50.000 parapagosh, ne përshka që sociali i hoqëm nga parapagimi. Tash ju, do shta edhe të rrasë sociali i kemi futë. Jo, profesor. Ne i hoqëm 50.000 kemi largu edhe në rrasë sociali. Ka donën 550.000 tash. Jo, ato janë me familje, me grupat politik sociale me taksën radiodifuzive. Janë edhe kompani, janë edhe kompani. Kjo është në kundërshtim me rekomandimet e Këshillit të Evropës. Nuk mund. Shikoni LSDM-ja çfarë thot. Kishte disa njerëz që flasin thonë se në mbledhjen e parë të qeverisë do të vendosin për heqjen e taksës radiodifuzive. Është krye kaput në kundërshtim me dhe arsyetimi i disi është se ne e kemi premtuar gjatë fushatës zgjedhore. E kam programin. Kjo nuk shkon. Simbas rekomandimeve të Këshillit të Evropës, taksa radiodifuzive nuk guxon të jetë objekt i politikës i programeve parazgjedhore të partive. Taksa është çështje e përllogaritjes. Sa mjeti i duan servisit publik që të funksionojë? Tu s'ka politik partijake, tu ka vlerësim të drejtë. Është nëse është 10 euro, apo është 12 euro, apo është 20 euro. Nuk mund me vlerësime politike ku të ru, unë kam premtuar dhe unë do të heqim. Profesor, se financimi... Dhe kjo vlerësot si ndërhyrje në autonomin
se financimi është problem në servisin publik, kjo është evidente. Atë vetëm parashtroj një pyetje shumë logjike. Sa servisi publik ka mekanizma për të mbrojtur nga ndikimet politike dhe ekonomike? Unë pikrisht u desha dal në vit debatit cilin e diskutuam, u dëgjova propozimet që janë mjaft me vend, si që është njëra nga ata, nuk di profesori, e tha dhe modeli kombinuar, modeli kombinuar duke marë do të thot nga shtresat e ndryshme social, respektivisht nga grupet e ndryshme përfaqësues. Po, në një shtet ku edhe qeliza më e vogël shoqërore është politizuar, sërish rikthehemi në problemin e njëjtë. Përfaqësuesi i shkollave të mesme, ne e shohim, është partiak. Është partiak, ti nxjerr nxënësit në protesta. Ai pensionistave del sa bukur jeton. Ka organizma në Maqedoni që kanë rrujtur pavarësinë vetë. Mund të themi se çdo gjë është. Ja për shembull ja të them për ne. Përfaqësuesion i shoqatës gazetarëve, si në Radio Televizion e Maqedonisë, si në agjencinë e medias ka rrujtur pavarësinë vetë. Merrni ju analizoni vetë punën e këtyre shoqatave. Nuk mbajnë anën as të opozitës, as të pushtetit. Shoqata e gazetarëve, edhe 3-4 shoqata ekologjike që kanë mbetur të pavarura në Maqedoni. Merrem shembull përfaqësues do të ndryshëm, qoftë sindikata, organizata jo qeveritare, kështu me radhë. Ideja ku është? Duhet menduar që profesionalizimi i MTV-s, i servisit publik në përgjithësi, dvi nga brenda. Unë, mendimi im është, po kjo si mund dvi? Kjo mund dvi shumë thjesht. Një qeveri e cila merret... Që shif më falë, ka standarde që vendosë Këshilli i Evropës, që nuk mund shkoni, nëse jeni antar Këshilli i Evropës, në kundërshtim me këto standarde. Unë e kuptoj... Ideja të është... Praktikisht si shkeni në të standarde... Unë nisem nga një aspekt tjetër. Duhet marë një hap, një projekt konkret nga një qeveri, apo nga një shumicë parlamentare e cila me sinceritet do të dojë të zgjedhë këtë problem një herë për gjithmonë, për të ardhur pse duhet marë kjo. Në fillim duhet të rikthy besimi tek qytetarët, sepse... Vetëm një sekond. Politik nuk ka tregon si ta krijoj. Zotin Azer. Po ju them, ku është problemi? Problemi është se jo vetëm tash. 95% të qytetarëve shqiptar më të vënishin e kanë fshirë prej kanaleve. Dhe e di pse? Sepse nuk gjejnë veten, nuk gjejnë pluralizmin aty. Ti e sheh, mbahet një debat politik, tash mos flasim me për emisione konkrete, janë rënditur deputeti i VMR-s, kryetari i kësaj të VMR-s, ai i asaj, dhe ata bëjnë garën se kush është më VMR-o. Kupton? Apo elementet të tjera, dhe është humbur besimi. Një diçka që fatmirësisht më të vëdyshi e rikthiu zërin e pluralizmit këtu kanë qasin, këto zgjedhje për herë të parë, ti flasim gjërat hapur, këto zgjedhje për herë të parë, do të thotë ne pam përfaqësues ndryshëm të cilët ishin në debate televizive, dhe kjo e rikthiu edhe shikushmërinë. Ideja është, qytetari do e paguaj në momentin kur do e ndjej si të vetin. Servisin publik. Në momentin që se ndjen, ai nuk do t'a paguaj dhe do t'a evitoj në gjitha mënyrat e mundshme, do të thotë këtë mënyrë, sepse, pastaj, edhe një element tjetër, shumica e qytetarve janë shfrytëzues të pakove të ndryshme. Unë mendoj se duhet gjetur edhe modeli tek pakot të cilët i ofrojnë këto operatorët, që prej aty do të thotë të ndahet taksa radiodifuzive, se qytetari është ngarkesi qytetari, ta je paguan edhe pakon e përgjithshme, ta është edhe taksin radiodifuzive. Duhet gjetur modeli. Duhet gjetur modeli. Qytetari para pagun në shërbime tjera të cilët i ofrojnë operatorët kablor, dhe ajo është dëshirë ti. Preferenca. Është obligim. Obligim i gjërës. Taksa radiodifuzive tatim. Unë mendoj se duhet gjindet modeli administrativë, se pikrisht ata televizione kablore apo ato operator shfrytëzojnë sinjalin e këtij televizioni dhe për atë duhet paguajnë. Domethënë, kjo është ideja. Jo ata për këtë sinjal e paguajnë për mediat private prej taksës 4% shkojnë edhe është shumë licencë që marrin kur e trenin. Por ideja është kjo, si arrihet deri te kredibiliteti?
deri tek kredibiliteti, sepse ne thamë që RTVM-ja si shërbim publik nuk mund të pretendoj që të ketë shikueshmëri të lartë. Të kryë misionin. Por të kryë misionin, obligimet publike të cilat i ka, që tjetë në shërbim të interesit publik, dhe ne dim se çfarë është interesi publik. Interes publik i kësaj shoqërie, dhe më thënë është ketë participim efektiv të qytetarëve, ketë sundim, apo të ketë pushtet të drejt dhe sundim të ligjit dhe në anën tjetër, ky pushtet të përmirësoj shërbimin e vetë ndaj qytetarëve dhe shërbimi publik mund të kontriboj. Si do të arrijet deri tek kredibiliteti? Pra, vetëm me cilësi dhe ofertë programore e cila do të jetë e lloj-llojshme në aspektin e zhanrit, në aspektin e programit dhe që do të targetoj sfera apo shtresa të ndryshme të publikut. Dhe gjithashtu, ajo që është shumë e rëndësishme, flasën ndoshta për teori, por që duhet bën pjesë e praktikës radio-televizive, pjesë e produksionit. Pa tjetër, radio-televizioni Maqedonisë duhet ketë shenjë identifikuese, duhet jetë identifikues, duhet jetë i njohur dhe i dallushëm për balë televizioneve komerciale. E mbaj mend, kam qenë këtu programet dokumentare, për shembull, kanë qenë shenja dalluse e radio-televizionit të Maqedonisë. I mbaj mend bashkë dokumentaret e Sefer Musliut, Alush Kamberit, programet e Skender Raufit, Njazi Muhamedit, ma para, Njazi se pastaj është më drejtar dhe sigur. Është më funksionar pastaj nuk ka prodhuga. Ti përmendën debatet e Harun Ibrahimit, pastaj u bën drejtar dhe çdo më radh. Por idenë e kam këtu që ne patjetër duhet të gjejmë të ketë identifikim ket me përmesin e televizion duhet dhe radio gjithashtu duhet të ketë identitetin e vet. Ne të gjithë mbajmë mend kur dëgjonim emisionet e radios. Sot nuk ndodh ajo, por nuk ndodh edhe për shkak që se radio ka humbur në një farë mënyre efektin. Pra, duhet këtë kredibilitet, besueshmëria e radio-televizionit Maqedonisë. Jemi këtu, unë besoj që e pranoni kritikën. Nuk është se është e nivelit shumë të lartë, për arsye të cilat i theksuam. Ne mund të fajsojmë menaxhmentin gjithë ditën, gazetarët gjithë ditën, megjithatë problemi është tek politika. Problemi është se partia politike, cila do qoftë ajo, prej PPD-s deri te BDI-ja, në momentin kur i ka fituar zgjedhjet, punën e parë që ka bërë ka menduar ta merr radio televizionin në Maqedoni. Të ndroj drejtorin. Të vend drejtorin apo drejtorin. Dhe pse ka ndodhur kjo? Kjo ka ndodhur për një arsye që RTVM-n e kemi të sigurt, dhe në anën tjetër janë forcuar televizionet private, po shteti i ka forcuar televizionet private. Se fërë, kjo ka qenë qasje e paramenduar, e dini pse? Qasje e se, që të këtë shërbim të publik, servisi publik është model, do tjetë model e një sistem mediatik, se si duhet gazetaria profesionale. Po. Politika këtë e din, dhe ata qërë bënë, e shuan, apo si tush, natë nivele ullet pa e zvetnun servisin publik dhe forcun median private. Pse? Sepse publiku nuk kishte mundësi që të shikoj se si duket një raportim profesional. Dhe ata mendojnë se si tele apo latasi është mënyra se si duhet dhe projnë. Dhe për qenë drejt, kjo nuk ka ndodhë vetëm me vëmërot dhe pëmëne. Kjo ka ndodhë me forcimin e televizionit ka një. Jo, po latasi nuk ka kryuar gruevske. Latasi Velinovska që me Brankon... Kanë qenë sigurisht. Tash mu s'flasim me emrat përveçëm. Ne nuk për përmenim se po duham që fym dike. Po duham s'qarojmë sistemin. Dhe thotë është një sistemi paramendor. Dhe nuk është se partitë Maqedonë dallojnë këtu. Ato kanë një qasje. Jo, ideja ka qenë. Dhe prandaj ato përdorin persona të njëjtë në sistemin mediatik. Një herë i shërben LSD-mës, pastaj pa pas një problem i shërben edhe vëmendje. Ideja ka qenë kjo, domethënë që televizionet private mund të ndikojnë shumë më shpejt tek popullata. Dhe në anën tjetër është lënë shërbimi dobët me pak para, me rroga, pa rroga që në një farë mënyrë të mbijetoj sepse ky është obligim ndaj bashkimit evropian. A ka një diskrepancë, profesor? Nëse themi ta zëm se servisi publik nuk shikohet, po e zëm, nuk ka shikueshmëri. Pse atë ndikimi ka që i madh i partive politike që të kenë dorë në këtë?
Ka peshën e vet. Domethënë ndikimi ka qenë për ta pasur që të mbyllet goja që ti hapet dikujt tjetër në një mënyrë mos më qenë shërbim i cili do të reflektoj pluralitetin politik, pluralitetin shoqëror, kulturor. Sepse më kollaj e ka të kontrolloj median private dhe pastaj televizionet komerciale, të cilat janë të shikuara sepse ai e fut telenovelën, pastaj i fut lajmet, pastaj e fut debatin dhe pastaj e fut prap telenovelën dhe e arrin ato që quhet shpërlarjen e trurit. Por ato misionet kryesore që mbiqala kultura nuk është vetëm një shtresë, kultura shqiptare është gjithë shqiptare. Dokumentari është një auditor edhe për një trashëgimi audiovizuale historike. Pikërisht. Domethënë do të ketë prioritet edhe këta në ato që i mbani mend edhe që mbam ne, te kultura, te dokumentarët ta profilizoj veten në disa shtylla të krijimtarisë audiovizuale shqiptare, këto çerë mendoj për handikapët, për pensionistët, për janë grupe më të vogla prej asaj interesi që është i përgjithshëm i shqiptarëve, edhe informimi kuptohet aty. Unë kam një mendim tjetër për sa i përket pyetjes tuaj, pse partitë politike, sepse televizioni publik zakonisht është i pari që e merr shikuesin, në kuptimin. Asnjë nga televizionet private nuk ka emision fëmish. Asnjë nga televizionet private nuk ndjek, shumë pak ndiqen politikat arsimore. Do të thotë, shumë pak janë në vizionar ato që jo, nuk është si nuk janë vizionar. Jo, nuk kanë në vizion ata që ta jo, duke i nënshtruar në vitin 2012 ato deshën të shuar, kemi edhe këtë situatë. Në 2012 deshën të shuar. Po të mos ishte Bashkimi Evropian, ato do ta shuan, do ta mbyllin. Njësoj që si u shua Nova Makedonia, ndërmarrja gazetare botuese. Ishte intervenim i Bashkimit Evropian i cili u tha, nuk ka vend në Bashkimin Evropian që nuk ka servis publik. Ashtu është i ndërtuar sistemi në Evropë. Na vetë nuk ka. Këshilli i Evropës, edhe ose BE-ja. Ky është sistemi. Kan detyrim duhet të ndjekësh këtë sistem vlerësh. Edhe strukturimi i mbretshëm. Kjo ndërtesë kur ndërtohu në Jugosllavi, kur edhe njërë të BBC-së me ndohë se është qendra televizive për të një Jugosllavi. Kur i tamë se për 2 milion banorë, atë të tasë që e këni mendjo. E tash, ndreq me pare të tatimit të shqiptarve. Ta përfundem me optimizm. Po, nuk, disa televizioni ka mbet vetëm me një katë. Kretë qeveria ka marë. Edhe po të deshe të zirohësh në lokalis mund. Ate që ne akuzojnë të gjithë, kushtimisht të them, shikuesit e macedonisë, kur e shohin ndërtesën e lartë, mendojnë se është e jona. Asnjë metër katror nuk kemi në atë ndërtesën e lartë, nuk është e televizionit, ajo është e kretë e qeverisë. Pastaj është çështje se si është bartë pronësia e ndërtesës. 20 vjet ka shpaguar për kësaj. Është siç Ceko dhe Seferi disa herë se më vërtet ka qenë financimi vetëm ti e bën me servisin publik. Me qira. Ishte pronë më të vështirë. Kishte nevojë edhe për disa emisione, po para se të përmbylli emisionin, u përmendën disa herë modelet e funksionimit të servisit publik. Gjithnjë duke patur parasysh rrugdaljen, gjetjen e zgjidhjeve adekuate sa i përket financimit të pavarësisë së funksionimit të servisit publik dhe ndalimit apo uljes në minimum të ndikimit të qeverisë në punën e servisit publik. Këshilli i Evropës nuk rekomandon modelin e saktë të funksionimit të servisit publik, por njëhen janë 4 modele. Ai ekzekutiv, Greqi, Portugali, Spanjë, parlamentar, ai demokratik CBS, Kanad, BBC që jemi shumë larg dhe tani në kohët e fundit shumë po flitet për modelin civilo-korporativ në Gjermani, Austri dhe Holand. A mund një pyetje e përgjithshme për të gjithë panelistët? Cili model do të ishte më frytëdhënës për servisin publik të radio televizionit të Maqedonisë? Domethënë, ka do të kishte qenë të drejtohemi. Filloj. Po, unë. Domethënë, modeli sepse ky shtet i ka specifikat e vetë. Kjo shoqëri është shumë kulturore e kështu me radhë. Modeli duhet bazohet tek ajo që thash. Duhet të departizohet zgjedhja e organeve drejtuese. Tek 13 anëtarët, patjetër duhet të ketë shtim të numrit të anëtarëve të Këshillit Programor, ku përveç konferencës interuniversitare, shoqatës së gazetarëve, teatrit shqiptar, që janë 4, pa tjetër të mendohet për organizma
tjerë, shoqata tjera, të cilat mund të dërgojnë njerëz të cilët janë profesionistë, po sektori civil, institutet që merren me mediat e kështu me radhë, të cilët do të dërgojnë universitetet e kështu, konferenca interuniversitare zgjedh për shembull vetëm një përfaqësues. Përfaqësuesi i cilit universitet do të vijë? Do të vijë i Universitetit Shkupit? Ne e dim, atë që thot Qashifi është e vërtetë, e dim se Universiteti i Shkupit është në ndikimin politik të VMRO dhe PMNS. Prandaj, duhet ketë një përfaqësim të drejt të gjitha shtresave të ndryshme shoqërore. Në anën tjetër, pa tjetër, duhet ketë një model të qartë sa i përket organeve tjera drejtuese si që në këshilli mbikëqyrës dhe zgjedhja e menaxhmentit. Por, gjithashtu duhet mendohet edhe për financimin. Maqedonia, për shkak të specifikave që i ka, nuk mund të zbulojnë, ne nuk mund të zbulojmë modelin, do më thënë, ujnë e nxehtë. Pa tjetër duhet në një farë mënyrë të marrim një model i cili është mafër. Një prafër. Modeli, për shembull, sloven është ky, që të ketë një përfaqësim apo reflektim të interesave të ndryshme të shtresave shoqërore, të cilat pastaj në këshill programor do të reflektojnë edhe më poshtë, tek menaxhmenti dhe tek gazetarët. Ajo që është shumë e rëndësishme për Radio Televizionin e Maqedonisë. Pa tjetër, duhet të ketë mundësim të kuadrove të reja, duhet të ketë mundësim të gazetarëve të cilët janë profesionistë dhe në këtë drejtim mendoj që duhet bëhet shumë sepse është e domosdoshme. Njazit, vetëm ju lutem për hir të kohës shkurt, vlerësimi juaj, mendimi juaj se cili model do të ishte më shfrytëdhënës për servisin publik. Asnjë nuk ka pasur vullnet prej Maqedonisë për të shkuar te një vullnet që do të ishte i qëndrueshëm për shumë kohë. Ne kemi ofruar edhe atë kohë disa variante në mënyrë krahasimtare që do të siguronin një rentabilitet. Se i përket realitetit tonë ne që jemi, dhe fjala ka mundësi të Radio Televizioni Kanadas të mirët modeli dual gjusish, që është, i Belgjikës në konvenon ne, dhe do tonë ju atë që është federal, s'ka lidhe jo federal, është gjuha, dualiteti gjusëvër dhe maqëri, nëzirë institucione duale për e aty, edhe mund të merën edhe prej televizionit të Holandës principit të funksionimit principet e tyne të etikës edhe të standarde profesionale. Standarde profesionale mund të bëjnë një kombinim, por këtu asnjëherë asnjë napal nuk do ta pranoj, do ta japën një formulë të përzierë sipas interesave të kush është për ta vazhduar ndikimin. Profesor, do të thotë në rast parë çështja e reformimit në përgjithësi nuk vlen do të thotë vetëm tek servisi publik, për sa i përket kërkesave të Unionit Evropian. Për atë quhen edhe rekomandime, se do ishte shumë thjesht, reformat e merrshim kopi pas ligjet e Unionit, një shtetit Unionit Evropian dhe e këshim kry punën. Norma është dinamike në këtë rast e lidhur me procesin. Dhe ne nuk mund marrim një model konkret dhe të jetë i suksesshëm, sepse për realitetin ton ai mund të prodhoj kundër efekte. Dhe pikrisht do të thotë për këtë, mund merret një model bazë, por i njëjti duhet ndërtuar në bazë të realiteteve shoqërore. Do t'i harron? Unë përsëri, ndoshta është se Seferi do t'i vi pak absurd, po unë përsëri të shkoj të VMD. Unë jam i interesuar dhe dua që të VMD të ketë pavarësi të plot, si në udhëheqje, si në financim, dhe që të mund të bëj përzgjedhjen e kuadrëve atë që thotë Seferi, kuadrëve të rinj. Edhe pse është e vërtet se viteve të fundit kemi punësuar dikun mbi 80 shqiptar të ri. Krahasuar mosha mesatare në MTV1 është dikun mbi 57 vjet, në MTV2, në TVM2 është dikun as 40 vjet. Kemi kuadër të ri, kemi nevojë për kuadër të ri, kemi nevojë për njerëz të ri, të cilët do të njohin jo profesionin, jo profesionist vetëm në lëmin e gazetarisë, por tash është zhvillimi teknologjik dhe kjo ka nevojë për kuadrë të reja të branshëve të reja. Nëse jo rastisht ju lash në fund të këtij mesazhi të vojë si kryetari i SHGM-së, çfarë servisi publik? Quajm këshillin programor, kuvendi i Radio Televizion Maqedonisë duhet shfaq laramanin e spektrit shoqërore në Maqedoni, social, ekonomik, shoqërore, edhe do thot, në këtë parlament, partit politike nuk guxojnë të kenë shumicën. Kjo është e rëndësishme. E dyta,
vendimet për MRTV në parlament të merren me 2/3 e votave. Pse ne mendojmë se kjo është e nevojshme, sepse do t'i detyrojmë partitë në të përfaqësuara në parlament, si pushtet dhe opozitë, që të arrijnë një nivel më të lartë konsenzusi për vendime që duhet marrin në radio televizionin e Maqedonisë. Dhe e treta, pozicioni i drejtorit duhet jetë pozicion menaxhmentit. Do thotë ai duhet jetë një menaxhues i mirë i parave. Dhe duhet parashën kritere të sakta se çfarë kushtesh ai njeri duhet i plotësoj që të zgjidhet në këtë pozicion. Nuk mund të jetë vullneti politik i partive në pushtet se kush do të jetë drejtori radio televizion. Po do të jetë personi i cili plotëson kushtet. Cili do jetë ai, ç'është e rëndësishme? Se përdesh të do të më pak shkurt. Sepse më dha, do më thënë, ide në seri. Model matë mirë se BBC-a nuk ka, sepse nga BBC-a rrjedhin të gjitha modelet. Ne nuk jemi anglez, po ne do të sistem që të bëhemi evropian, dhe do të marim parametrat. Edhe zëri Amerikës me paratët që vrejtë finu, ama ka principe. Franca, drejtues të televizionit francez i emëron kryetari, po i jep jashtë Ivanovit. Po kosta do të ta përfundojmë se fjerë ta përmbyllim. Do misioni i BBC-s është ky, të informoj, të edukoj dhe të zbavit, po të zbavit në kuptimin pozitiv fjalës, të zbavit kulturalisht. Pra, duhet marr ky model për informimin dhe për produksionin kulturor dhe edukativ, sepse është shumë model i cili është i pazëvendësueshëm. Ne nuk jemi e vërtetë anglez, por ne nuk mund të jemi gjithë shekullin 21 Ballkanës, të cilët Anglia përmendi anglisht, do thotë njerëzit në BBC propozon ministri i kulturës i aprovo i miraton mbretreshën. Imagjinoni ministri i kulturës në Maqedoni propozon të dhe kryetari modelin e funksionimit brendshëm, edhe drejtori i televizionit turk. Ma është personalitet, mas kryeministit është drejtori të televizionit të turë. Vetëm një fjallisht, dikund, afro, bi 15 vjetë kam qenë bashkëpunëtori i BBC-s. Kam qenë optimist se standardet i BBC-s do të mund të aplikojnë këtu për vështirësht. Por duhet të mundohemi. Gjithsesi, Mustafir të nderuar, ju falemderit që ishit pjesëmarrës në argument, ku në kuadër të vitit jubilar 50 vjetorit të kremtimit të fillimit të programit në Gjuhën Shqipe në servisin publik, ishit pjesëmarrës. Ju faleminderit edhe një herë. Shkues të nderuar, ndoqët argument. Miru pafshim deri në emisionin e radhës.